funde pa me sy tona se çfar hase Even Saraçi. Të themi të drejtën, nuk ishte ndonjë zbulim i madh pasi risotto është i preferuar nga shumë njerëz, por të paktën këtë herë nuk pa suflaqe si disa muaj më parë. Era i strefi ka uruar shumë për zemërsisht ditëlindjen reperit të njohur Lumi B. Kjo është një foto të cilën Bukuroqja e postoi në Instagramin e saj dhe duket se edhe djaloshi është i lumtur për këtë fakt. Ne i urojmë edhe 100. Daddy Love, nuk kemi fjalë as ne dhe as vet Morena Taraku për të përshkruar dashurinë e madhe që kjo vajzë ka për babain e saj. Kjo është një foto tepër e këndshme në të cilën Morena po i dhuron babushit një puthje tepër të sinqertë. Edhe termi Daddy's Princess, a nuk ka dalë kot. Ja dhe Sara Hoxha e cila po ekspozon së tepër mi trupin e saj, i cili për hir të së vërtetës duket më i bukur se kurrë. Tani sigurisht njerëzit do bëjnë komente negative pasi jo të gjithë kanë një jetë. Ama duket se bukuroshja e familjes Hoxha nuk preket dhe ecën përpara, duke u zbukuruar çdo ditë më shumë.